και ατό. Μα πάλι, τι λέτε ατό. Α, γκρισέρωτ. Πώς και τι μάρμε νιχέρα. Zoti Rugova, si jeni Zoti Rugova? Mirë, faleminderit, si e Zoti Rinano, a jem mirë. Si jeni Ramu Ushtrimi? Mirë, me që është hera e parë urime për detyrën e re. Edhe ju urime i shala gjithmonë jeni kryeministri i Shqipërisë. Më pëlqen ky djalë, më pëlqen. Është fort djalë i mirë dhe është trim i hatashëm, fort të trim. Zoti Rinano, ju faleminderit shumë për ftesën, me qenë si jemi këtu. E kam knatësin që ta bëj për urimin e rrugës Dorës Kokës Prishtin dhe ta prej një kësësht edhe Shiritin. Ti? Po, normal. Ramush, urt. Zoti Presidente, Zoti Presidente, atë jam shoj. Ama? Jo, Ramosh, mas unë dhe se na jena vlazen edhe nuk banë, jo, s'ho përte. A e taku të atë malokun? Jo, na i malokun Kosovë. O, Ramosh. E ka fjallën për Sali Berishën e pat fjallën. A, për doktor Rumpallën, për doktor Rumpallën. Si e do? Si e, Zotri Roma. Si këni qenë, mirë. Mirë, falënderet, krejtë. Mirë nga shpia, mirë. Mirë të falat që dhe. Kosovën si ma gëllo, mirë. Mirë shumë. Borë i fort. Si e? Mirë, mirë. Tirana, që shështë? Ja, si që shë. Kome Tirana. Kjo është Ramushi, ha? Po, Ramushi. Kujer Ramushi, që ke bosja ke gëllo. Ome, qa po bojnë, po e presima? Kështë dhe ta prej i pari? Po qa prisni doktorin ju? Po qa të presim doktorin se po në fillo shiu? Hajde e presim, e presim. Hajde e presim. Hajde, kush pa e pret? Zotri Nano, me qenë se është... jemi mësafir special, kam dëshirë ta prejim unë edhe Ramushi. A, me që jeni mësafir, dakord, po them po e pres unë. Edo... A, ta hedhim kokapil? Zotri Presidente, po ndohë këtë se po në shojnë. Ja, ja, Ramosh, nuk përna shojnë, po pasat apet që jesëm tur a jazë. A, pra, që do, koka pil? Zotri Nano, Ramoshit jepja pilin, une e du turën. Mirë, mirë. Po toso këta i dashka në dy edhe pilin edhe turin. Mosu mërzit e do, se do i qojnë faturën. Okej. Merë e Ramushtrimi dhe hidhe. Zoti Presidente, qa me vo? Ramosh, gjuje, gjuje. Ramosh. O Ramushtrimi. O Edo, mjetë në i lekë se s'kam lekë. Hidhe, Ramush, hidhe. Gjuje, gjuje. O Ramush. O... Janë lekë të Edit këto. Ja, pra. Ke nëj monedhe të, nëj monedhe të ajerë. Leka? Ja. Gjuje, Ramosh, nalë, gjuje, nalë. Nalë. Hajde të apresim gjithë se hajde këtu së u pa puna të shë. Hajde, për e kapë. Një, një, një. Hajde, ta gëzoni rrugën e re. Ta gëzoni rrugën. Hajde, me këndë mbarë. Hajde, gëzuar. O, Zoti Presidente. Unë e feshoj kodër. Edo. Po rruga. O, Ramushtrimi, rruga është drejt dhe pastaj shkon. Shu. Upo. Edo. Ramush, rruga është drejt dhe pastaj shkon. Zotri Nano, a është ki rruga me njerën këthejës? Jo, jo, një moment. Rruga është drejt dhe pastaj shkon. O, Edo. Sigalën.
A të shpjegojun? Shpjegoj e qik, shpjegoj. Shpjegon a pak rrugën, Edi. Do e cësh drejt... Po, erdi kjo. Edo, hajdi ikim, Edo. Ja, i sekund. Edo, hajdi ikim, dëgjo mu. Pastaj, do kalosh andi. Pa. Kushej buke e ty. Edz drejt se... Pa. Jest! Shur. Jest! Jest! Ibrahim! Ramush! Kjo është Shqipëria e pushtuve! Nga klike nanos pushtet! Posh nano! Rok publiko sëvës! I Shqipëris! Rok president i rrugove! Rok Shaun! Rodhe ti, Ramush, rodhe ti! Rodhe ti! Jo shiko! Unë asë i mënyrë, nuk kam dalë këtu qy, por shiko, Ibrahim, të ta pesë vetë qyritin. Me Ramush litarin. Ramush, kape. Hape mirë, hapu Ibrahim, hapu edhe pak. Ramush, sëlle. Rëtulloj. Oli tali tali gap, kaka duhe dhe berat, pajta të zi tali tali, nje nga nje qukle në rat. Rëmë për tjetë demokratike! Ate i bahirë! Të hirët e në Ibrahimit hirët! Këzuar! Në të përcas nanua! Hirët! Jo, shiko, Ibrahim, tre herë sa unë, nuk do më kalosh muë! Këndaj! Ramush, me litarin! Hajte, Ramush, hajte! Qërë e zotri, qëftë vitit 2005, Viti mali partiz demokratike, për para përfitojtë rea, e Ibrahim! Zuar.